Kolonat vertikale në tabelën periodike janë të referuara si grupe, ndërsa rreshtat horizontal janë të njohura si perioda. Janë 18 grupe të radhitura nga numri 1 deri 18. Elementi në grupin e parë dhe të dytë dhe ato nga grupi 13 deri në 18 njëhen si grupi kryesor i elementeve, ndërsa elementin nga grupi 3 deri tek 12 njëhen si elementet transitore ose kalimtare. Rreshtat horizontal që quhen perioda janë të shënuar me numra nga 1 deri në 7 duke shkuar poshtë tabelës periodike. 14 elementet pas lantanit quhen lantanide dhe formojnë vargun lantanet, ndërsa 14 elementet tjera pas aktinit quhen aktinide dhe formojnë vargun aktinet. Pra, çdo varg i lantanideve dhe aktinideve ka nga 14 elemente me numra atomik rrjetës të një pasnjëshëm.